Autoriteti portual në Durrës njoftoi mbrëmjen e djeshme shtyrjen e ludrimeve të planifikuara drejt barit dhe anasjelltas, si pasoj e motit të paqëndrueshëm që ka përfshirë gjithë rajonin e Adriatikut. Si pasoj e motit të paqëndrueshëm që ka përfshirë rajonin e Adriatikut, ju informojmë se trageti Rigel 7 do të niset në orën 8 mëngjesit të datës 18/2023. Imbarkimi i pasagjerve është bërë që mbrëmjen e djeshme. Nga ana tjetër, mësohet se trageti GNV Blu anullon lundrimin drejt barit dhe rikthehet në linjë në ditën e mërkurë. Kompania Adrias Ferries njofton se si pasojë motit të përkeqësuar dhe në krahun tjetër të Adriatikut dhe kushteve jo të favorshme për lundrimin, anullohet nisje për tragetin nga bari në Durrës dhe tragetin AF Marina dhe nga Ancona për Durrës me tragetin AF Claudia. Ndërsa kompania Venturus Ferries bën me dije se trageti Rigel 3 është nisur nga bari në orën 8 të ditës së mërkurë, datë 18/2023 dhe parashikohet të mbri në portin e Durrësit mesditë. E sotme. Si pasoje e kushteve atmosferike, mësohet se gjithë bregdeti i Adriatikut është përfshirë nga stuji ere shoqëruar me reshje shiu.